أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشور دندرو ورضازه تبانشم كت جامي. واجدم امسيم ده پروسيچ اي ماريم غاليب رياض الصالحين ت امام نووي رحم الله تعالى. ائتلي نكت ليبر كا پمليدو ايته نغا قران فيسنيك ده حديثه ت پيغمبري صلى الله عليه وسلم تسلات ياندريچن بسيمتاريت rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Sikur se jeni të informuar, vazhdojmë me hadithin 593 me radhë që nga fillimi i librit, është pjesa e fundit e sharimit të këti hadithi, edhe pse na mori pak ma shumë se zakonisht, por thjesht për duke tentu me e sharu këtë hadith për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe për të nxjerrë në shesh mësimet dhe porosit që duhet t'i marim ne si besimtar nga ky hadith i për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe ka të gjitha tjera që i kemi përmendur deri më tani. Thot imam Nevi, rahimullahu ta'ala, wa an el-Hasan ibn Ali, radiallahu anhuma, kal, hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka rawahu tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Thot Hasan ibn Ali radiallahu anhuma kam bajtur mend nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam porosin e ti lëra atën të cilën ke dyshim dhe meru me atë që s'ken dyshim. Pra ky hadith është përmendur në këtë libër dhe me numër 55 dhe sigur se kena përmend dhe se kalume na atëherë kërë kemi sharu këtë hadith nuk është inqizuar dhe ju rikthim edhe njëherë për t'ja bo sharimin e plot. Në transmitimin tjetër është edhe një shtes fe inna sidqa tumunina se vërtetësia është qetësi wal kadhiba riba kuse gënjeshtra ka dyshime në te. Pra, ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam neve na dha mjaft gjëra të rëndësishme në jetën tonë. Dhe nëse na i kemi parasysh ato, me të vërtetë do ta kemi shumë të qartë pozitën tonë karshi shumë çështjeve të ndryshme dhe të reja fetare, po edhe në jetën e zakonshme tonë. Prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith është qëndrimi larg gjërave të paqarta dhe të dyshimta. Një dhe tjetra dhe të sigurohemi në të gjitha çështjet e fesë dhe jetës sonë. Muslimani i vërtet nuk lejon me jetu në amulli, në paqartësi, me jetu në mjegla. Gjithë na jemi dëshmitarë sa është rëndë me lëviz kur ka mjegla të dendura, të shumta, të rëna për toke. Nuk është lehtë. Edhe krejt reflektorat mi përdor, për sëri jeta shumë vështirësohet. Për dallim për ditës e kthjellët, kur kërcëllon dielli, edhe gjëra shifen qartë edhe lartë. Kështu është Islami, vëllazni. Është i qartë. Sidomos parimet bazë të islamit. E vinë njerëzit pastaj e komplikojnë, ama kjo nuk është prej islamit, është prej njerëzve. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha sahabeve, "Terektukum ala mahajjati al-bayda, laylaha kanahariha, la yazighu anha illa al-halik." Ju kam braktis, do të ishte fundi i jetës së tij, bëhe gati me kalu në jetën e ahiretit, u tha sahabeve, ju kam lan, ala me haqjet il bejda, me një mejdan të bardh,
ku dita dhe nata janë të njëjtë, nuk ka terr, s'ka errësirë. Çdo gjë është e qartë, është e dukshme. La yazighu anha illa al-halik. Kush lajthit, edhe kush largohet prej saj, as kush tjetër veç atij që është i devijuar. Andaj të largohesh nga kjo fe me këtë qartësi të madhe që e ka Kur'ani fisnik. Për të cilin Allahu tha: "Walau kana min indi ghayri Allah, lawajadu fihi ikhtilafan katira." Sikur të mos ishte pe Allahut, do kishte kundërthanje mes vete. Alhamdulillah që 15 shekuj Kurani vazhdimisht e vërteton vetveten. Se s'ka kundërthanje mes vete. Se të gjitha ajetet përputhen njëra me tjetrën. Dhe se hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjitha ato do të rrezatojnë udhëzim. Edhe dije. Atëherë çka do mbetet neve? Të ndjekim Kur'anin dhe Sunetin dhe të largohemi prej mendimeve, muhabeteve, shkrimeve dhe qëndrimeve të cilat nuk mbështeten në Kur'an dhe Sunet, po thjesht në andra apo mendime personale të cilat nuk mbështeten në argumente fetare. Të rish larg çdo gjë të paqartë, të dyshimt, t'jep qetësi, t'jep rahati në fenë tonë. Kjo është problem të të rritë më shumë, se i ri ju provokohet prej situatë dhe ka qef të bën eksperimente, u afrohet gjërave të ndryshme. Në na këtë e kena vërejt që nga koha e medresës kërë ishim në shkollë, e deri me sot, edhe nga vetja jonë dhe shokët tonë, po edhe sot nga të rritë që i kemi për atë. Kanë mrak me eksperimentu. Kanë me rakë këtë gjërat vetë me i provu. E dë njëherë, së mund është me ambush me në ndikujt me fjarë. Ka që vetë i provu e sënë. A është ke e sakë, nuk është e sakë në qëtë herë. Se s'ki ti nevoj me humë ko, në gjëra që njëzit për atë e kanë humë ko. Edhe kanë konstatu se e është kapim. Mirë po kështu është puna, e rinis kanë që këtë gjërat vetë i provu. Dhe pra çkak, meru me të saktat, meru me të sigurtat, mbushekon me gjëra të dobishme, edhe mos e mbaj gale, kemi qenë ti i qetë edhe i rehatshëm. Nëse largohet besimtari nga çdo gjë që është e dyshimt dhe pa qartë, ai kështu e ruan dinin e tij. Edhe kjo merret vesh nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me këtë shtesën e Tirmidhiut, se vërtetësia të jep qetësi, e gënjeshtra tjep më dyshe pa qartësi. Dhe të kjo është, kur të meresh me gjërat e sigurta, me gjërat e vërteta, me gjërat që s'ka dyshime në te, jeshtë një qetë. Kjo besimtari që ndjek rrugën e Kur'anit, dhe rrugën e Sunnetit, dhe rrugën e sahabeve, e ka këtë siguri dhe qetësi. Për dallim për atyre që ndjekin rrugën e filozofëve, mutekellimunve, apologjetëve, atyre që do thotë tentojnë me filozofimi i sharrua rregullat e fesë. Ata zakonisht i kaplën dyshimi. Edhe janë të pasigurt në atë që e mendojnë, në atë që e folin. E ndrojnë mendimin shpesh. Edhe në fund, ata që janë sinqert, vinë thënë, valla, na mjafton neve Kur'ani, edhe na mjafton neve hadithi për nga meri së Allahu a vikusë. Kthejen për sëri, aty ku ka siguri, aty ku ka qetësi, aty ku ka rahati, aty ku ka stabilitet. Pse e thamë këtë? Për me kuptu one edhe ti që je këtu në dersë. Se sa dhuntit madhët ka dhonë Allahu dhu gjelarë. Që të ka bo ti në shkup në shekullin e 15, 15 kilometra larg Mekës, 15 shekull larg kohës për nga meri të Allahu Arisëm, ti me kuptu fen ashtu si ja ka shpal Allahu Dhu Gjelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam para 15 shekujve. Me
të dhonë mundësia me kuptu fenë në formën originale të vetën, pa ku një farë shtese dhe pa ku një farë mungese. Është dhunti që nuk mund përshkruhet. Mirë po sepse kanë neve na mungon thellësia e leximit edhe gjerësia e shikimit, ne nuk e kuptojmë se çfarë dhunti jemi duke jetuar. Nuk jemi të vëmendshëm, as të vetëdijshëm, se Allahu na ka zgjedhë dhe na ka dhënë mundësinë në shekullin e 15 hijretit, 5000 kilometra larg Mekës, në periferitë të botës islame, ti të jetosh si musliman i kapur për Kur'an dhe Sunet, me gjithë se krejtë bota e luftojnë idejnë e fesë edhe idejnë e qasjes konservative që quhet të çështjeve të ndryshme të jetës, jo qasjes liberale dhe neoliberale, që janë dy koncepte të kundër të njëra me tjetrën në aspektin e filozofisë perëndimore. Dhe ti je shpresa e mbijetimit ose shpëtimit të llojit njerëzor nëpërmes kapjes tande fuqishëm për udhëzimet e Zotit Dhul Gjelal dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj besimtari i cili ndjek Kur'anin dhe Sunetin dhe rrugën e selefit e ka një stabilitet në fetarinë e tij. Nuk ka oscilime të shumta, kcime të ndryshme, herë lartë, herë poshtë. Jo, udhëton me një stabilitet të vazhdueshëm në udhën e ti drejt Zotit Dhul Gjelal. Edhe, jo rastësisht nëse keni vërejt, ne në çdo fillim të këtyre ligjëratave e kemi përmend këtë fakt. Se Imam Nevevi rahimullahu ta'ala në këtë libër çka ka bë? Ka bë grumbullimin vetëm të shkafit, vetëm të asaj që është shpallja. Shumë pak ka fjalë të veta. Dhe 97% të librit të tij është, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Fjalët e Imam Nevevi çka janë? Vetë se këtë hadith e transmeton filani dhe se kjo hadith është i sakt apo nuk është i sakt. Do thotë është një sqarim minimal. Dhe ne çka themi në fillim të këtyre ligjratave, ka përmbledhur ajete nga Kurani fesnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me të cilat janë drejtuar besimtarit rrugën e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. E trason atë rrugë që ti duhesh me ecë. Ki porosinë e Zotit, ki porosinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të mjaftojnë. Edhe për shkak të këtij sinqeriteti të Imam Neveviut rahimullahu taala, dhe për shkak të kësaj dëshire që me lidh besimtarin jo me veten e tij si alim i madh, po me lidh me Kur'an dhe Sunet, Allahu këtij librit i ka dhënë bereqet. Edhe shumë shekuj mas jetës së tij, ky libër më qen i lexuam, i shtetuam, sikur që kam përmendur edhe më herët, dhe më thonë anë e mba në botës. Bile, bile, para disa viteve në Francë, është shpallë si libri ma i shqitën në gjuhën frenge. Për këthimi, normalisht i këti libri. Kështë vëndë në shkallë mund, të ashtin shekullën e 15, shumë shekullë i mas që është shpallë Kur'ani, i ka thonë pejgamberit së Allah, së më hadithet e tia, shumë shekullë i mas që Imam Neveviu i ka grumblu në këtë libër, te shekullin e 15, 1443, 17 Dhulqa'de, në Shkop, në Xhamin Hatunxhik, te me ardhë dhe me ndëgju një hadith edhe me i marë mësimet edhe porositë që dalin për këti hadithit. Ktheu 15 shekuj mas. Kur e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabëve të vetë. E njëjta ajo që është thonë atëherë, sot po të përcillet prej ulemave që kanë përcjellë ditë dhe na, dhe na vazhdojmë udhën e tyre. Edhe kjo padyshim të jep shumë siguri, shumë stabilitet, shumë qetësi, që së mundet me pas askush përveç ati që e ndjek këtë rrugë dhe kështu e kupton fenë Allahu subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Taymija rahimahu wa taala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith e vëri qetësinë përballë më dyshjes edhe bindjen përballë më dyshjes. Çka do të thonë
thot sepse bindja në argumentet fetare jep besimtarit qetësi dhe stabilitet. Ne asa jemi të bindur në Kur'an dhe Sunet, asa jemi ma të vendosur në fe. Dhe asa ma tepër na mungon do thot bindja në argumentet fetare, atëherë na ka plonë më dyshja. Dhe për këtë shkak ulemat çdo porosi, çdo fjali ose çdo fjalë në fjalit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hadithe të tjera e kanë analizuar sepse nuk janë thënë spontanisht, as rastësisht, por ato kanë kuptimin e vet. Thot Imam Baghawi rahimullahu taala thot prej paqartësive që i ndodh besimtarit është paqartësia e tij në lidhje me një dispozit fetare. A është halal, a është haram? E si e kupton besimtari? Thot i ka dy zgjidhje. E para është ai të bëhet dietar, edhe vetë të bën ijtihad. Turumton argumentet fetare që folin për këtë temë edhe ta kupton a është halal, a është haram. Kjo është mes forma e parë. Vetë ti përvjeli shkrat, të hinsht në rrugën e dijes, të kërkosh dituri, të mësosh, të kryish shkoll, të rish me ulema, të lexosh, të mësosh edhe fund të bish konstatimet e tuja. Kjo është pjesa e parë, që bëjnë ulemat e mëdhej në botën islam. Nëse s'mundesh me konë kjo, a shumica njerëzve janë kjo kategori, çka du të me bo? Thotë, nëse është njeriu xhemat, si që jemi shumica apo e nesh, xhemat, atëherë e ka borx me pyet ata që di. Se ti vetë mundesh, nuk e mësu, nuk e sos shkollë, nuk e ndet me ulema, nuk e lezu, vetë mundesh ti me pru. Atëherë duhesh ti me pyet ata që di. Fes elu ahle dhikri, in kuntum la ta'lemun. Pyet një djetarë nëse ju nuk dini. Andaj thot Imam Baghawiu, wala yajuzu, dhe nuk i lejohet se bir istibahati me i dhon qëndrim, vendim vetvetes, a është halal, a është haram kjo çështje, pa bëj ijtihad nëse është dietar, edhe pa pyet dietarin nëse është njëri i thjesht. Shikon, nuk lejohet. Me këtë konstatim të Imam Baghawiut mirët vesh gabimin që bëjnë shumë xhamati. Vinë para një ndodhije, para një fenomen, para një rasti. Ai vetë s'është hoç xhamat. Edhe jep fetva vetvetes, bane. Ka dal vetas, ka e morë vesh që ban me bo. Valla, ma mur menja. Ose thot, e analizova një përgjigje të hoxhës për një çështje të ngjashme dhe unë e bëna krahasimin edhe mendova se është e njëjtë. A ki drejtë që të me mendu ti? A ki drejtë që të me marrë vendim ti? S'ki drejtë. Sepse analogjia, krahasimi është ijtihad. Edhe nuk ka të drejtë besimtari me bo krahasime edhe analogji nëse s'është dietar. Po ti duhesh për çdo çështje me pyetje. Edhe nëse është e ngjashme. Sepse ngjashmëritë edhe pikat ndarëse mund me qenë për shembull pikat ndarëse më të rëndësishme se ngjashmëritë. Edhe më andru dispozitën krejtësisht atij veprimi ose asaj gjë. Edhe andaj ti përderisa nuk je dietar ti s'ke drejtë me mbok krahasime. Por për çdo çështë dëshmë kujt. Për ndryshe don bën gabim. Andaj thot Imam Bukhari nuk i lejohet me dhonë konstatim pa i shtihat djetarit, pa hulumtim, ta kuptoj problemin edhe argumentet fetare për problemin, edhe pa pyet njeriu i thjesht, xhemat i thjesht djetarit. Imam Ibn Tejmija, rahimahullahu ta'ala, edhe një qarim shumë të rëndësishëm, në lidhje me vërëin, në imi të vërëin për vërëin, braktisje e gjërave të dyshimta dhe të paqarta. Ep një qarim që ndodh me disa njerëz të devotshëm. Shikoni, pra që ka ne themi vazhdimisht dituria dhe devotshmëria, atë du të me shku bashkë.
se kurka devoçmëri, pa dituri, shpesh, herë, lamsh, e bëjnë punën. Në themi, valla filoni është, mashallah, edhe, po e pse është i takvaz, dhe më thonë që duhet atë me ndjek. Takvallëk është për te, ama ne duhet me ndjek atë që ka dije, edhe ka takvallëk. Sepse njerëzit edhe me takvallëk bëjnë gabime të hatashme. Këtë fakt, imamit dhe mija ta ne do me ndjek në shesh. Do mundohemi na me sharue që me kone qartë. Thot, e para, thot, ndodhin gabime të çështja e vërejt, braktisja e gjërave të dyshimta dhe të paqarta në tre forme. E para, shumica e njerëzve mendojnë se vërë është vetëm braktisja. Veç të lash qefet tuja, gjërat e pa dyshimta është vërë. Thot, dhe vërën e nënkuptojnë vesh në praktisin haramit e jo edhe në realizimin e obligimit. Shkoni që fa shemull kërëtë. Dhe andaj, gjenë besimtar të cilët ruhen edhe nuk flasin gënjeshtra. E para, e dyta, ruhen nga dinari haram që ka shyben te. Mirë po, nuk kanë vullnet entuziazëm me i kry obligimet fetare, si për shemull, kujdesi për lidhjen farefisnore, kujdesi për hakun e këshis, kujdesi për hakun e miskinit, kujdesi për njeriun e braktisur, kujdesi për ndalimin e të keqes dhe urdhimin të mirë, kujdesi për gjihadin rrugën e Zotit, dhe shumë gjërave tjera, që janë të dobishme për njerëzit, për dinin edhe dunjanë në tëre. Dhe të ka njerëz që veç këshirë, valla kjo haram, kjo e dyshim, kjo, veç mazme, ama obligimet i kalonë mazdore. Të urujt mës shkelen drast kalpë, atë kejtë terenit që është me drasat të forta, se hetë, po të drejë venin, se hetë të ku janë drasat e kalpëta. Dhe të tena ki plot, me danë me hetë, punë të mira. Thot, wa hadha al-war'u kad yuqi sahibahu fi al-bid' al-kibar. Thot, që ki war'u ka mundësi me qu njëzit në shumë bidatet në loja. Feja është balans mes obligimeve tona dhe perfekcionizmit në zbatimin e obligimeve tona dhe mes braktisës së gabimeve dhe braktisës e gjërave të dyshimta. Perfekcionizmin në këtë drejtim. Është balans. Dhe problemi më i madh të shumicës e besimtarëve është kjo disbalansi mes kësaj dhe kësaj. S'mujnë me vazhduhe me balans. Tani të folë më kujtue një ndodhi historike që ka ndodhë kërë ndërtu kullat binake në New York. Njeri prej akrobatëve matë një orë në atë kohë e ka sfidu vetë vetën me lidhë dy kullat me një sajlë qelikt, edhe ai me bo akrobacionin e ecjes mbi sajlën e qelikt, me atë shkopin, no, me kam. Edhe, për shkak të sfidës të madhe, së lartësia shumë e madhe, edhe rrezikut me ec në atë litarin e qelikt, mes dy kullave në kam, me atë shkopin për majtë balansin, dhe të ka qenë pëndodhive shumë të mëdhaja në atë kohë. E tash, kjo është në moment, atë aje lëndon kamën, edhe në moment ndron frymja erës, për pak do të rëzohi, do të prishe balansi. Shkojnë të mund, edhe gjdo moment i ecës e ti në këtë litarë të qelikt, me atë shkopin që endimon në majtën e balansit, është fatale. Edhe besimtar njëtën e ti, du të me vazhdu në këtë balans, të mon, që tonë vazhdimisht duke u kujdes për balansin. Edhe kusharit aman balansin gjallë, aj shkon të Allahu i knaqër me Allahun dhe Allah i knaqër me te. E kjo balans nuk matë pa shka, pa dije edhe pa shka. Pa përvoj.
Çka do të provoj? Zbatimi i vazhdueshëm i asaj që ti e din, derisa ta përsosësh. Shumë namazi. Vazhdimisht e fal, ama vazhdimisht bën gjatë me nefsin tanë që merit kualitetin namazit tanë. Anë dija dhe përvoja janë ato që ndihmojnë ti të ngritesh vazhdimisht në përsosjen e kryerjes së detyrave dhe obligimeve tuja. Andaj pa dituri, ajo që doja të thamë pak marët, e më iki për mendjes, pra të thamë pa dituri, s'mund është te me rrujt balansin. E të ashtë si e hoqë, si e djetar, qka duke ndejt afer njëzve të ditur. Edhe këto, edhe njëherë dhe në shesh ajo që kemi thonë me djetra dhe qindra herë dhe mjëherë, se nuk mundet një besimtar me qenë besimtar i mirë, nëse ajë nuk je përënsi me gjiseve të elmit. Lezimit të librave, dhe thët, ndejes në mëgjise ku përhapët dituria dhe për cjell diturinë për mes teknologjisë moderne. Së mundet. Momente që ti e largon vetë vetën, e zhvendos vetën nga binarët e mëgjise të ilmit, ti kime gabu. Ti kime gabu dhe të ilmisht. Së kime mujtë me mëjtë këtë balansë për të cilën plasën në muaj. Kjo është një, e dujtë atë të imun të imia, shumice e njerëzve ikin për disa gjërave sepse janë të pa zakonta për te. Qikoni? Do të nuk ik se feja i ndarën ato, ose janë të pa qarta në aspektet, po thjesht të, janë të pa zakonta për te. Dhe dyshimet dhe pa qartësi që i ka në lidhje me te, janë ma tepër iluzione edhe mendime paragjykyese se sa fakte. Shumë një njeri që ka për shembull pasion pas teprimit në pastrim. Pastrim fizik. Pastrim personal. Ai njeri ka me filluar që ketë kulturë të ti personale me ndëlidh më aspekt fetar. Edhe çdo herë që merr abdes apo pastrohet prej pas daljes në mund nga banjoja, ta tepron. Edhe të mendon se kjo është pjesë e fes. Ose për shembull dyshimi në pasurinë e njerëzve. Edhe fillon kjo është më kulturë e ti, edhe këtë kulturë ti personale mundohet me përzim argumente fetare. Edhe krejtë pasurinë e njerëzve me logaritë se është haram, ose ka shybe në to. Ose këtë veprimet e tia me abdest, me gusëll, ti logaritë të dyshim të se ato nuk janë të plotë edhe të përsosore. Andaj, ky verë, i cili nuk është i saktë këtë rast, e dëmtonë atë personalisht shumë, edhe bëhet modeli keq për tjerët. Andaj, thot imam të imia, pra që njeriu fetar, i cili e përënsi vërëjt, praktisës e gjërave të pa qartë, dyshim ta, ka nevoj për shumë dishkon, ka nevoj për shumë dituri, të marrë nga Kur'ani dhe suneti, dhe ka nevoj shumë për fikë në fe. Andaj, nëse që kjo devotshmëri nuk lidhet me dije, bot e damshme, bot penges e madhe në zhvillimin e jetës fetare. Të ti personisht, po dhe për tjertë. Dhe e treta, thot, njeriu nuk duhet me dit veç qasjen e vetë për një fenomen, po duhet me dit edhe atë që mendimin tjetër të kundërt në lidhje me te. Sepse një çështje ka mundësi me qenë e gabuar më një aspekt që kërkon të braktiset dhe e vërejnë ky njeriu që është në këtë derëgje të vërejt, mirë po nuk e shef anën tjetër të dobishme. Shikone? Për shembull, ne kur folim për çështjet politike zakonisht, sot aktualisht, shumica e xhamatit na kundërshtojnë. Shumica. Një pjesë e madhe me fjalë, një pjesë më e madhe heshtur azi. Edhe andaj nuk na përcjellin këto mesele. E dini pse këtë nuk e kuptojnë. Sa të shohin një anë që ka dëm edhe gabim, ama se shohin anën tjetër që është dobija.
Edhe andaj 90% xhamatit nuk na kuptojnë, edhe nuk na përcjellin. Bon takvo këtë rast. Pse çfarë dinë ata? Edhe nga devshmëria e tyre që vër i gabuamit tyre, ata nuk na ndëgjojnë në qendrimet tona. Pse e shohin veç anën e dëmshme, nuk e shohin edhe anën e mirë. Edhe tregojnë vërën këtë rast. Po kjo vërë është i gabum, është pa vend. Sepse nuk lidhet me dijen e holësishme për një fenomen, po ata mjaftohen vesh me kapacitet e vetat që i kanë. E ta është normalisht, krasimi është i qartë. Sa din ti që më kundushton mu, edhe sa di une që flasë për këtë ti. Edhe ta është ti mendojnë se jem ata gva kur fletë për këtë punë, ose kur bëndë kundët në asaj që të thotë hoxha. Ose mësusi, ose djetari. Andaj, thot imamim të imia, thot, të këta njerës që janë të vërit, i mushet menja se duhet me elon. Dhe i merë për model, shikoni, dhe i merë për model veç veprimet e njerëzve që kanë qëllime të pasta mirë, po nuk e njohin mirë fenë. Dhe i lonë pas dore të gjitha ato veprime që u sjellin shumë se va për atyre njëtë. Atër të kënë njëri, ajo që i nga feja, është shumë ma e madhe se ajo që e vëndë në fejë. Dhe ajo që ky i qorton tjertë në veprimet e veta, faktisht i qërton ata njerës që ata kanë cevape edhe cevape të shpëtimit matë mëdhaja, sa te që i qërton ata. A i kuptut këtë pjesën e fundit? Unë ti i mendon se ata janë të gabu shumë, a rarisht ata janë shumë ma mirë se ti. Ama ti përshkak se kesh kuptu e meselën e verit, mendon se është e shëndosh që ti të rish indiferent, e i mështë marrish hapë për të bërë një punë madhe dhe të mirë. Që kjo regull që përmendim të mija është thelbi bazë për të kuptu vërën e sakt. Që fatkesisht shumë haxalar e mësforin për gjematin një pjesa ma e madhe nuk e kanë kuptu saksisht. Edhe këtu zakonisht i ngulin kam që themi na si mushka. Edhe e kanë fështirë me lëvisi. Pse se s'kan mekanizma që u ndihmon atyre për mi kuptu këto detaje të cilët e bëjnë pastaj animin në peshim. E normalisht njeri, Zotën është armik i asaj që nuk e din. E kur e themi në këtë regull, që është regull i vjetër, edhe kur analizojmë kush sa din për neve, atë kuptohet pse dikushi e kundërshton, sepse qa që din, edhe ai është armik i asaj që nuk e din. Edhe përderi sa nuk e din, edhe normalisht e ki fështira t'i edhe mja shërë. Normalisht ka dhe qështë tjera që na kanë metë për sëri nga kjo hadith dhe elon për desë në ashëm që ta përfundojmë inshallah ta la kretë këtë që kanë tregu le matë në lidhje me këtë hadith, i cili nuk do të na mërë të kaqë kohë, pos sikur të mos ishte kaqë që i rëndësishëm edhe këto mësime edhe regula kaqë të mdoja që i kanë gjerë u le matë për këti hadithit për nga mërë sallahu alaihissalam, duke lutë Allahun vazhdimisht në e bjetë të bëshme dhe veprat mirët, në e për sinceritet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu sikur në ka bashkuar në këtë xhami, dhe në këtë mëgjes, Allahu na bashkohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenet e firdaus, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala muhammedin, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.